Vjetra qytetarë, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova e më gjerë, janë përulur përpara trupit të pajet të Imzot Rrokmirditës në katedralen e Shën Palit në Tiranë. Në nderim të kreut të Kishës Katolike në Shqipëri, i cili ndroi jetë 2 ditë më parë pas një hemoragjie cerebrale, u përulën krerë të politikës shqiptare, presidenti i Republikës, Bujar Nishani, kryeministri Edi Rama, kryetari i opozitës, Lulzim Basha, ish kryeministri Sali Berisha, ministra të kabinetit qeveritar, deputet të majtë e të djathë, kryetari i bashkisë Tiranës Erion Veliaj, krerë të besimeve fetare e të tjerë. Prelatit lartë, i cili me përkushtimin e mahnitshëm dhe shërbimin e jashtëzakonshëm që i bëri vlerave të krishterimit në radhë parë, por dhe me shëmbullën e jashtëzakonshëm që ofroi në ndërtimin dhe udhëheqjen e bashkësisë krishtere në Shqipëri, Imzot Rrokmirdita ja doli së bashku me bashkëpunëtorët e tij të rindërtoj gur pas guri, vler pas vlere, infrastrukturën morale e materiale të Kishës Katolike Shqiptare. Imzot Rrokmirdita do të përcillet për në banesën e fundit të enjtën në orën 10, ku do të filloj dhe mesha e funeralit, të cilën do të drejtoj shkëlqesia e ti Imzot Ramiro Molinar Ingles, që është nunci apostolik në Shqipëri.